Që e kryt, mos vjen morë tash. Kampioni jon, Loçkonysi jon, ma i miri jon, Mirdon Vacolli! We are the champions! Qka me po, me maskësin e vjallë, qka me po, e vesni të talë bugët. Jo, mërë dhe se po unë isha si Musa Vera me e, kjo mikrofon është jemi. Edhe pse pak e paske në gjyros, po prap se prap që kjo mikrofon i takon veç, veç Mikit! Mirë do më e, për shëndetje për krejt Loçkonysa dhe Radio Duka Gjini! O, zotë shumë paska morë, molli me nisit, zotë. Tonde, na? Po. Wow. Ej, qështë kemi Loçk? Leme shpak të koj. Koj. Hajde shpak po koj. A beshen YouTube qa po bojnë? E, me në jo qatë këtë qatë ka bo, son e di sakë qam ka bo. Be dit më s'po. Arshi, bes di qatë ko. Gjekoj këtë shiva. Para me doni du gjuzoshër edhe për konjushën ka mërmodhe, t'ashtë një alotë. Për një mejki? T'ashtë nëse që kënjëri më ka mungu, t'ashtë para me doni ju tjertë që sa ndohë me jo, do me thoi nëse t'ka mungu konjusha, atër ti soer pas ke kojt atë mrenda, pas ke kojt për mu. Edhe për blenën. Unë jëmë konë gjithë ti pak ma emocional. Mirë po, pas qasoj mbyllës, ma shumë t'ka do alë në shprejnja. Ashtë nësë dy herë me më thonë do kësh i bukur, do kësh i bukur, moja nisë më dritë dhe buza, nuk mëj me kuptu i shto. E qëtash nëse të thonë? Ma shumë thuj. Edhe filloj që blenë që lëgurë. Sa bukur për të. Edhe filloj që kjo i bjenë që është të masil hoptas. Tani, o, për do alin fjallë që të nika. A po kuptën, vetës jetu jashtë më dretë. Që e krytë, mës vje marë të ashtë. Edita doli mesaj, Mirdon nuk të thash me kol ka të shumë se peqet kesh radarin. Po është janë zërën e dit nuk di sa me bo. E që valë shkoli, ja. Për ndryshe, u mërveshe Mirdoni ko femër. U mërveshe i ko ka qyrelat e jash zakonshme. A e këni mërveshe dhe jo ka. Krejt, krejt që ku po thot dëni këshë qyri u bo me femër në bikse. S'ka ndonë rahat femrat, po thojnë. A s'ka ndonë rahat femrat? Ku? Në përgjësin jetë, edhe në emision, mos të harrojmë, so ardhë kanë gjutë, ju follow, ju follow. Mirë shko femën, tash nuk pojmë e thonë, me thonë deklarata të njëga. Mirë, donë kujdes mikrofonin. Kujdes të bërë. E, a t'ja të gëjnë një detaj. Hajde, diçka pëduna me ditë, për shambull. Rrëth jemë, shështë një jemë, ju e dini që shpesh herë shë edhe fjallë. Jo për me ofendu tjetërin, po kemi nevoj pak me ushfry, me liruat energjin. Edhe dy muj mrena, ka qene pa mundur dhe ma me përdorë si shprej. Edhe pëse në këmë thysh shumë shpesh regula. Seni, par që këmë bo, kur jom dollë prej asoj studios, larkimin e mikrofonit, edhe kitë njeri që po këmë dollë në tashmë të mejnë, është takë bashi. Edhe ju këmë thysh tashmë, a ko kamera këtë dhe, jo. Nuk mëj me thonë atë shpreje. Nuk boj me dhona shprej, është... Qka duna me mendu në tash këto? E me në qadush. A me menu ma të bukren brej... Unë e besoj që ajo është ma e bukra për mu. Për ko anë është ma e bukra? Për mu ma e bukra të cina të momente. Po. Për shëndetje, mirë se erdhe. Mirë se tjeta? X-kena mi kalzu kush ashtë. Mirë dita, pëm dhe gjanj. Po? Ur nani, naj pyte për mu, se për ty të kom po në nësër, në të katër unë televizor. E, se së më ke përmjan, tonë më kanë gjithë, ata se së më ke përmjan, këtë shpija më kanë gjithë, më shpija me o fjollat. A, shazodi me duni, nashtë ta dhe së kom përmjan, këtu me emër, po... Me zemër ju kom përmjan, krejve. Po, me zemër e di, se ki zemër, të kom vrej, të e me atë u qaj ju ke bon, je konishi. Po, dhe se së më përmjan, që në shpija, shpija të më prit, muaj, që të me... E, po që po të përmeni që tash? Doni të përshëndet shumë, i gjithoj e mërë dhe që janë shpe. E njëjta i bjerë, e njëjta i bjerë. Përshëndet një! Iliri! Bravo! Ko je, mor Iliri? Përshëndet një zëtri Baculli! E, përshëndet një zëtri Kelmendi! Pa je mira të qyshia! Mirë, qyshia dhe? Nga ke gno që më rekullu shumë i konë. Shumë farim dhe rritë në rumë. Qyshia, qysh mirë shumë, u konë tema për kënë ka morë mollet pasën gjende e të mika. Me 17 janare kinë që Youtube
Qa ku më fëllë për ti? Qërë breme dote, dërë më dote, zemrën. Aponin, kume i, kume i me këshyrë. Për një me. Po ti dhe. Ta o zemrën, kume i, kume këshyrë këtë zemrën. Shëqirë që jorë, dhe burë. Shëqirë bosh, shumë fajmë derit për i tije. Kretin akon me ti. E ndriti po thot, ja ku mnizmet imitu desmet po live një ara. E ndrit, po besoj që shumë shpet kthena në Radio Dukaqini që shikoha i e, gjatë kretë kohës, edhe mund është me më taku këtë. Shumë shpet, po. Shumë mirë, ju përshëndes ka i sovin e ju, po sa që është mirë dhe unë në përshëndesëm, e shu që që ka dalë. Mirë dalë, jo me ti që i pështu me men që i dalë. Me pështu po e për shto dytë nuk e di. Por e të përshëndet e ke përpacu dhe një desh mas shumë të familjen tonë dhe vetë vetën edhe Radio Dukaqini. Ku je më Verdal? Ku je më shoku jonë? Sa bon, jam arë? Qysh je? Mirë, mirë, shë ke punë në Kaleca? Unë e mirë i ku më bëzë gjithë. Mirë dëmë, këto, shkurt. Hajde. Kur që nuk jam parët, shë e kemi tregu karakterin e ju, socinë ju atë. Okej. Okay. Po kry. Sa më dohë, po si po s'ka të dalë. Do më përdu kur që s'jom parët? E, po kur që nuk jam parët, që se ke marë një qënë i mjera, nuk e ti sa, po kur që nuk jam. Që kërë e vonë shambë lakë. Rali, është që ashtu, po edhe 200 mi s'ishtë në kënkesh. S'ishtë në kënkesh. A kishë bo për shemët edhe parët edhe këtë tjetër në kishë bo. A bëm veç kje dyta, bëm veç kje dyta. A verët, në në atë që shbo në atë si dhe kërkosht. Edhe kështo, dhja je informum që ka vdek Michael Jackson. Qysh? Masë më thuj. Dhja je informum që ka vdek Michael Jackson. Masë më thuj. A i kjero pishman po thojnë për Najsan. Halo për shëndetje. Halo për shëndetje. Mi u lovën që qajmë këto pytje, veç paka. Unë ju thash, pak ma let naj pytje, ku ki se mi kalu pushime, naj pytje do të si qfar libri ki lecu. Edha e shumë e në për mu, o ti s'ka pak ma t'let. A t'ka firë me naj reklam ose naj serial, ose humor. Aha, që qfar pytje. Po, më ka thirë zemër, po nuk kam drejt me të rgu se kush më ka thirë. Ani, okej. Vesu më ka thirë, po, më ka thirë. Ku po ki qefte me po? Nishi e për ta. Nishi e për ta. Faim dhe shumë që dire. Ale, se të kumë për cilë.